Receta për sot është një ëmbëlsirë e thjeshtë në përgatitje me shumë shije. Si fillim do të përgatisim kekun, për të cilin do të na duhen 2 vezë, 100 gram sheqer. Do t'i përzihej mirë të dy përbërësit bashkë, derisa sheqeri të ketë shkrirë plotësisht. Më pas do të hedhim 100 ml qumësht, 80 ml vaj, do të përzihem sërish. Do të hedhim 1 gotë gjysmë miell, 7 gram pluhur pjekës dhe 2 lu kakao. Është mirë që përbërësit të setin përpara se të hedhim tek masa në mënyrë të tillë që mos na ngelin kokriza. I përzihej mirë bashkë. Tavën ku do të pjekim kekun e luaj me vaj. Më pas hedhim masën, të cilën do ta pjekim në furrën e parangrohur me 175 gradë për rreth 20 në 25 minuta. Ndërkohë që keku është duke u pjekur, përgatisim kremin. Për kremin do të na duhen 2 gota qumësht, 2 lug miell, 1 evër veze, 2 deri në 3 lug sheqer, pak vanilje. Do t'i përzihej mirë bashkë dhe do t'i vendosim në temperaturë mesatare derisa masa të trashet. Pasi kremi është gati, do ta vendosim në një enë tjetër dhe do ta lëmë të ftohet duke e mbuluar me pelikull në mënyrë të tillë që mos na mpikset pjesa e sipërme. Tashmë keku është pjekur, mendimin në një pjate e kthejmë kekun në anën tjetër dhe ndërkohë do të përgatisim kremin. Për kremin do të na duhen dhe 100 ml pana për ëmbëlsira. Do t'ja hedhim kremit që kemi përgatitur dhe do t'a përzihem mirë me mikser. Kremin e përgatitur do t'ja hedhim kekut sipër. E dekorojmë si pas dëshirës, unë këtë rast e kam dekoruar me Nutella dhe ara, por ju mund të dekoroni si të dëshironi. Nëse e provoni këtë recetë, ju bëftë mirë, dhe nëse video ju pëlqeu, mos harroni të ndani atë me miqtë tuaj, të bëni like, comment. Faleminderit.